Përshëndetje miq të Bordeaux. Shqiptar me zemër. Kjo do të jetë rubrika jonë më e re në platformën tonë në YouTube, ku do të sjellim personazhe me kombësi të ndryshme, të cilët kanë zgjedhur si vendin e tyre të jetës dhe të zemrës Shqipërinë. Do të takojmë sot një zonjë me një histori shumë të veçantë. Ajo erdhi nga Rusia mbi një dekadë më parë, e ftuar në dasmën e shoqes së saj, aty ku u njoh dhe u dashurua me bashkëshortin e saj. Ata të dy tashmë prindër të 3 fëmijëve. Sot do të njihemi me Elisaveta Bibën, e cila është edhe drejtuese e qendrës së njohur të gjuhëve të huaja Helen Doron. Shkojmë takojmë Lizën, siç e njohin të gjithë, dhe të njihemi më shumë me historinë e saj. Liza, mirë se të gjej. Ndodhemi këtu në Helen Doron, e cila mund të konsiderohet dhe shtëpia jote e dytë, apo jo? Po, e vërtet. Shoh që klasat janë në përgatitje. Kur e nisni sezonin e ri? Viti shkollor nisëm nga data 8 shtator, po javën e parë kemi për mësime demonstrative për gjithë prindrit që duan të vinë për të parë, për herë të parë, si funksionon metoda dhe pse është aq ndryshe nga metoda tradicionale. Kështu që data 4, 5 dhe 6 të presim prindërit të rinj dhe nga 8 shtator nisëm grupet aktuale. Si lindi ideja për këtë qendër? Të jem sinqert, kur ka nisur ideja, nuk kam qenë akoma mami, po e kisha shumë zemër për fëmijë dhe për të ardhmen e tyre këtu në Shqipëri, po shikoja që ka shumë mangu do një aktivitet të tillë për zhvillim e hershëm, për stimulim, për gjuhët e huaja në mënyrë ndryshe, po se kirisht që mësojnë fëmijët, dhe atëre gati 15 vjet më përpara e kam nisur kjo aktivitet. Dhe nuk e nisa vetë me forcën time, po me franshizën ndërkombëtare. Cila është mosha më e vogël e nxënësve që frekuentojnë qendrën? Unë në fakt jam mësuese grupet bebeve dhe vetë bëj gjithë këtë vite, është kënaqësi e madhe të mësosh bebet, dhe nga eksperjenca ime nga 4 muaj. Vajzat e mi kanë filluar nga mosha 8-9 muaj. Çfarë mund të mësoj një fëmijë 4 muajsh kur ende nuk ka mësuar të flasë? Në kuptimi tradicional të mësoj është e vërtet e habitshme në moshët e tillë, po fëmijë janë, pikërisht bebet, foshnjat janë dispozuar për të mësuar gjuhë, që nga, domethënë, barku e nënës, ka rëndësi mënyra. Në qoftë se ai fëmijë mëson gjuhë shqip në formë lojes, në një, domethënë, këndojmë këngë, kërcejmë, buzëqeshëm, gudulisëm. Këtë është mënyra që fëmiji reagon edhe mëson me lidhja e personale me prindi. Këtu në grupet e bebeve bëjmë posekerisht me prezencë e prindi dhe e bëjmë aktivitete stimuluese, zhvillimi stimuluese në social, në formë muzikale, në formë të themi stimuluese shqiptare e fëmijëve. Domethënë ashtu si që mësojnë në natyrshëm bebet në këtë moshë, ashtu i bëjmë ne, po në anglisht. Ne njihemi si popull që i kemi shef, i pëlqejmë gjuhët e huaja. Ju si eksperte, si gjykoni? E kemi të thjeshtë të mësojmë gjuhët huaja, i përvetsojmë shpejt? Nxënësit të mit janë shumë lozanjarë, janë shumë aktiv, janë shumë me pasion për të bërë ato që pëlqejnë. Dhe është e vërtet mënyra si ndërtohet mësimi. Në qoftë se fëmiji kënaqet, në qoftë se fëmiji është kurioz dhe është e përfshirë në aktivitet që ndërton ti, ai mëson shumë e lehtë dhe ai mëson për gjithë jetën. Dhe kam parë që e vërtet populli shqiptar ka vesh dhe mëson lehtë, po ka rëndësi pikërisht jetë aktivizuar, motivuar dhe i ndjehet natyrshëm. Këto janë kyç për arritur suksesi sa më shpejt. Kë mësojnë më shpejt dhe më lehtë, anglishtën apo spanjishtën?
Gjuha në ka rëndësi, të jem sinqert, si që thash faktorët janë ato të tjerët. Unë mendoj në qofse prindi sot e zgjidh anglisht, sepse e vërtet është gjuha botërore dhe i hapet milion duart për të ardhme fëmijë. Spanjishtja tani mund të jetë si diçka si hobi të themi, në qofse ju pëlqen një vendi, Spanja po shtetet latine, në qofse ju pëlqen një kulturë, muzikë, kuzhinë dhe fisht e doni të ndihani, domethënë pjesën kësaj kur ju udhëtoni apo ndoshta planifikoni të banoni aty apo të keni një shkollë të lartë aty për fëmijën, atëherë mund të jetë si gjuha e dytë e huaj. Mund të themi që anglishtja është gjuha e huaj më e kërkuar për të mësuar? Patjetër, po. Liza, ti vetë si mësove shqipen? Mund të them që nuk kam frekuentuar asnjë kurs apo shkollë të caktuar, gjithmonë të them që me ndihmën e familjarët, shoqërisë dhe në përgjithësi fakti që këtu huaj ndihen mirë, nuk ndjeva stresi që nuk flas shqip, po ndjeva shumë durim dhe shumë mirëpritje që okay, je huaj, do të mësosh avash, nga dal, dhe mendoj që këto ishin faktorët që më kanë ndihmuar, po e kam mësuar në jetë e përditshme këtu. A ke pasur një fjalë më të vështirë për ta mësuar? Ka disa tingujt që veshin time ka të vështirë, si ajo që dhe që, edhe unë deri tani domethënë nuk arrit të them të sakt, edhe kur shkruaj pyesesh që si QTU apo që si qaj, se nuk dalloj dot. Nga fjalët mund të them që gjithçka ka qenë një fjalë e vështirë. Po një fjalë të preferuar? Mendoj që dashuria. Për sa vitesh je tashmë në Shqipëri konkretisht? 15 vite si që jam martuar dhe kam nisur këtë udhëtim e bukur. Kur erdhe fillimisht në Shqipëri, në Tiranë, e mendove që do qëndroje kaq gjatë? Në fakt kam ardhur për pushime dhe për dasma në shoqes time. Domethënë kam ardhur me syt e hapur, zemrën hapur, si diçka egzotike do thosha unë. Jo, s'kisha plan afat të gjatë. E sheh veten larg Tiranës? Je mësuar me vendin këtu? Mua pëlqen gjithë Shqipëria, qoftë Deti, qoftë Male, qoftë Tirana si qytet shumë dinamike dhe plot aktivitete të ndryshme. Kur duam të shkojmë në një vend tjetër, patjetër kam shpirt për udhëtime, po konsideroj shtëpinë time këtu. Fëmijët e tu, çfarë moshe kanë? Vajza e madhe është 10 vjeç dhe vajza e vogël është 4 vjeç. Vajzat kë konsiderojnë gjuhën e tyre të parë? Shqipen apo rusishten? Në fakt janë barabartë, domethënë edhe rusisht dhe shqip, të dyja gjuhat janë domethënë gjuhat më për ata. Vajzat e tua janë pjesë e qendrës Helen Doron? Po, si që thash, domethënë eksperienca viti im e parë si mësuese grupi bebeve ka qenë që nuk kisha fëmijë akoma. Po viti më pas kisha vajzën e madhe dhe ajo ishte 7 muaj kur ka nisur. Dhe ishte i vërtet diçka që nëse më përpara i kam bërë vetëm duke bisuar metodës, vetëm duke ndjekur planet mësimore dhe duke dhënë domethënë sipas standardeve e mësimdhënies, kur kisha fëmin tim në klas, e kam ndjerë shumë më shumë sa e mrekullueshme është metoda. Qoftë si nena, qoftë si mësuese, e kam parë, domethënë, hap pas hapi si mësojnë, si marrën vetbesim, si gëzojnë dhe si rritën me një tjetër, si të themi, ndjenja ndaj anglishtes. Çfarë raporti ke sot me rusin dhe kur ka qenë hera e fundit që e ke vizituar? Në fakt ka shumë vite që nuk kam shkuar në Moskë, familja ime u zhvendos tani edhe këtë pushimet verore kam shfrytzuar pikërisht për të kaluar kohë me mami dhe me familje vllajën tim. Është, domethënë, shoqëri kam aty dhe patjetër kam shoqëri rus folës edhe këtu, që është ndihma shumë e madhe për të ambientuar në vend të huaj. Tani jam me gjithë zemrën për adheun tim, po nuk jam tashme e lidhur apo e kam një plan B që të rikthej. Jo.
Ka diçka që të mungon më shumë nga Rusia? Nuk ndjej ndonjë mangu të madh, po gjithmonë mendoj mungon një gjë të bëjmë bashkë këtu. Këtu në Tiranë, ke gjetur diçka që të kujton Rusin? Të jem sinqert, kam qenë pjesa e festave ruse dhe këtë gjithmonë është një gëzim për zemrën dhe shpirti, po një vend të caktuar nuk mund të them, jo. Ka një traditë shqiptare që të është dukur e çuditshme. Unë do të thosha që ka shumë tradite që akoma nuk e di, sepse kam kuptuar që secili vend prezanton traditet e veta, dhe në qoftë se në fillim kam ndier një çik kështu si çapo bëhet, domethënë kam qenë friksuar ose negative sepse nuk po kuptoja çfarë, pse dhe pse jam pjesë e atyre në këtë moment. Tani i ndjej shumë e hapur, vlerësoj ato, konsideroj ato, respektoj ato traditet dhe patjetër që secili vend ka traditet e veta dhe më bën qefi që Shqipëria vazhdon të ketë traditë. Ka ndonjë traditë të preferuar që të pëlqen nga vendi ynë? Të jem sinqert, dasma, pikërisht dasma ka qenë ajo që ishte eksperjenca ime e parë, sepse kam ardhur për dasmën e shoqës. Më ka bën shumë zemër për këtë atmosferë festiv, për këtë ngrohtësi, për familje të mëdha dhe si bashkojnë në kërcim apo si bashkojnë në domethënë gjërat e tjera, që e kam parë shumë dasmë deri tani dhe përsëri secili ka diçka të veçantë dhe këtë më pëlqen shumë. E ndjek muzikën shqiptare, të pëlqen, ke një artist të preferuar, një këngë të preferuar? Doa të veçantsoj Alban Skenderek, sepse fale ti më ka pëlquar gjuha shqipe. Në fillim kur kam ardhur, kishte shumë e vështirë të gjej veten në këtë gjuhë, si të mësoj, po fali këngëve albanit më ka pëlquar shumë gjuha dhe deri tani është këngëtare ime preferuar. Gatimi, pjatat shqiptare, si të duken? Ke një më të preferuar, më të veçantë? Tani vetë nuk gatuaj pjatat shqiptare. Kur bashkëshorti mungon ndonjë pjatë, shkojmë nga Nena, nga Vjera. Mua pëlqejnë shumë pjatë të ndryshme, domethënë fakti që janë mish, pirime, shumë shije, më pëlqejnë. Nuk kam ndonjë pjatë të veçantë, të jem sinqert. Nga pastiqeri më pëlqen treleqe. Mendoj që ajo është vërtet e veçantë. Po nga Rusia, ke sjell një pjatë tradicionale që gatuan më shpesh? Patjetër, domethënë kemi sallata të ndryshme, supë të veçantë, po prapë më shumë kam qef unë, jo as bashkëshorti as fëmijë. Sallata e famshme ruse. Po. Kush e gatuan më mirë në shtëpi? Ti, nëna jote, vjera jote? Sallata shqiptare është shumë ndryshe nga ato që kemi ne. Dhe në fakt ne i quajmë ato. Pra sallata jonë ruse që ne gatuajmë është ndryshe nga ajo që ndryshe, po. Nuk do të them më mirë, më keq, është ndryshe dhe mendoj që vjera shijon si gaton ajo, unë shijoj si gatuaj unë. Po të dy e gatuam me raste. Mund të themi që e ndjen veten si në shtëpi tashmë në Shqipëri. Po, jam e bindur këtu. Po, jam e bindur që tani Tirana është shtëpia ime, tani fëmijë po rritem këtu dhe po shikoj veten po me afat e gjatë, vërtet. Nëse do ta përshkruaje Shqipërinë me 3 fjalë, cilat do të ishin ato? Mendoj bukuria natyrës, nëse quhet një fjalë. Mendoj shije dhe muzika. Liza, të falenderoj për këtë intervistë kaq të këndshme dhe të uroj shumë suksese për rrugtimin që tashmë ke vite që ke nisur për të përhapur dije. Shumë faleminderit, ishte kënaqësi.